Dali pe... Po fol me dikon internet. Hajt prepash zotin më s'fol pa lidhje, çka e të fol? Jam njoftu me një femë. Ky njeri do me na tranu. Atër kisha thonë se fara jorë nuk po farohat. Ja se bot, ma mirë dhe, kajtë. Pash zotin a që të gjithi me bua i gara me mua. Erdo me pasoshin e titës, e du mu këthi me pasosht ma vetë. Fani, a ka mësë ma shpjegu pak se qka të ndodhë këto? Petra është në ajtërë. Halo, Petra, frojtëmi. Këtu jena në Evropë. Nuk jena në atë balkonin të ndë vjetër. Unë jam i sigur se në Benin do t'jeni një qift shumë i mirë. Qka o bon këtë shpinë tonë? Kur s'do në me dalë, kur s'do në me hiqë, qka është ke punë? Unë deshta ta shohë Benin sy, e ma sëni unë e vëpre që kom fazamra dhe manja. 400.000 euro. Sa për fillim? Po çka janë gjithë milioni për neve, çka po flitni? Hajde e gëzuar. Hajde, e gëzuar. Hajde për tira. Kuptoj. Pse nuk ardhaj me prit? Këtu është jeta si moti. Herë bjen shi, e herë nxen dielli. Nona em, me bo me këqyr, babën tem rëll. I ngrati cikës kësë më bërë. Huaj jam, aske nuk kam, se nuk rezon djeli man. O sharvajim, gërmi pushimin,